Ka nisur aksioni pastrimit vullnetar të Tiranës dhe kryebashkiaku Erjon Velia ju bashkua vullnetarve në zonën e Bregut të Lumit. Ai tha se 2018 do të jetë viti më i pastër në historinë e kryeqytetit. Velia i tha se kompanitë që nuk kanë respektuar kontratën nuk do të punojnë më. Bashkia e Tiranës ka nisur një aksion të gjerë pastrimi në të gjitha njësitë administrative për të realizuar një pastrim të përgjithshëm të territorit të Tiranës. Në bazë të identifikimit të zonave të nxehta të pastrimit të realizuar nga Drejtoria e Politikave dhe Edukimit Mjedisor dhe njësitë administrative, punonjësit e Bashkisë së Tiranës dhe qindra vullnetar që në orët e para të mëngjesit u angazhuan duke kontribuar për një ambient të pastër. Këtij aksioni u bashkua edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia, i cili mori pjesë në pastrimin në zonën e Bregut të Lumit. Qofse në fillim fare, ne kemi identifikuar rreth 300 hotspote, pra vatra dhe qendra problematike në Tiranë. Sot situata është dita me natën. Sot kemi vetëm 30, sot jemi fokusuar në këto 30 vatra papastërtish, kryesisht për neglizhencës së qytetarëve, të cilat edhe pse i kanë koshat afër, pra preferojnë t'i hedhin diku tjetër për punë 10 metrash, 15 metrash. Kryebashkiaku u bëri thirrje qytetarëve që të mbajnë pastër mjedisin e të sillen si europian. Duke e cilësuar Tiranën si kryeqytetin më të pastër në rajon, Velia e theksoi se standardi i ruajtjes së pastërtisë duhet të shtrihet në çdo lagje të qytetit. Që ky ka qenë dhe një vit ku kemi penalizuar shumë kompani, të cilat nuk kanë bërë punën e dur. Dhe kjo është arsye pse nuk do të pastrojnë më Tiranën vitin 2018 në këto zona periferike, por ne do të shtrim zgjerimin e kompanisë tonë publike dhe do të sigurohemi që me të njëjtin standard që pastrohet qendra e Tiranës, pastrohet dhe periferia. Një ditë më parë nga aksi Tiranë-Rina se nisi aksioni kombëtar për pastrimin e Shqipërisë, të cilës ju bashkua e Bashkia e Tiranës duke bërë një pastrim të akseve kryesore hyrëse të qytetit. Ndërkohë aksioni i sotëm u përqendrua në lagjet dhe bllloqet e pallateve.